par dite e bukur sot me dal me shëtit, me honger, jam vet, jam ka dal mas pari mu qeth, kur po vet një qka ki me qeth tash ju të regoj. Gogo është ku sot me njës, shumica për juve kanë vet, pse nuk I bo video me Gogen, nuk ka dasht Goga me bo video, s'ka pas qef me dal në kamer, I ka do arsyet veta, që është që, që s'ju kom përzi hiq, ka njerë u dal, ju kanë pa kumët, po s'ka dërët sot, O shku unë e po bona gati, po shkoj me hek qëta që më ka rrit unësh. Me juve du me hub ditën sot, edhe normal e këm pasi u pëlqenjë ma shumë vlogat, kena me vazhdu me vlogat, këm pasi njetë sot ke Goga këtu me shku gjithë ka, me bo të li farë vlogi, a I thjesht ka pas qef me pushu, adin ashtu, chill, nuk ka pas qef me dal shumë, Nëjse, jena dalë në për qytet, ama me shku jashtë qytetit, ose dika ma lërgë s'ka pas qef, u arë thjesht njeri me pushu, edhe bashkë mirë që ashtu, na po vazhdojmë sot ditën me juve, shihim pas pak të brica. Po, jë marë të brica, mi qef flokë se shishkat mu kanë rritë për para, krejt ju që e këshirni qëtë video që jeni në shkollë Gjemilkod, hadin I qëtu të shok jem veta, që ku është dugojnë e ka qëtu me njerë kap me fura husaj është fura husaj për të po edhe hadhe një qëtë një tashun po qëtëna edhe po dalë nëllë që shkoja me më dojët? Aladin Aladin të përshëndesim Aladin nëse të e këshur qëtë video që unë e erdhëm pas 5 orëve të shku në qytet nëllë poshtë sot e këm pas ditën të aman qilë një me ju e në këtë fëqyrë që tash do të kjo ukon dje edhe që tash edhe pak këm e shku me pi kafe në qytet të petë se sot këm vendos ton ditën mos me kon hiq në shpi hiq që më kon nëllë poshtë të shëtit më vjen keqë që s'mujta me nxiru ma shumë se diçka prej që e këmë bo update këta telefonin shumë pak vend kom për nxjerim veç 20 minuta nxjerim kom duhet mi kursy minutat veç ato pamje matë mira mi veç ato pamje matë mira mi kap edhe që të qaj e marrë sa po u bo një update në Battlefield 2 giga nuk di as vetë që kanë shti duhet mi kontrolu po normal unë që tash po dal me pi kafe Kome marrë dhe një shok Shihem pas pak në kjerë Edhe me shku me marrë që atë shok Qau Nisa me marrë një shok Nuk di ashina Se o shumë tërë qëtu Së po gudzojmë I dhe esë dritat këtu në kjerë Se tona së po shok për para Se krejtë mu kanë avullu gjomë Se ashtë dona me dalë në rrugë kryesore Në rrugë kryesore pak shihem Ndohet me bo definitivisht një kamerë për vloga Me pas dritë pa shumë Se nuk ju më ka shohë për para, krejt e kom trubu, besomni. Ta shi më ofrë këti shpis shokit. Pe marim ata dhe po shkojmë përbojmë një gjiro. Ta në me shku më pi kafe. Sët më ka shku krejt dita nëllë poshtë
Edhe nuk kom pas kohë me bo as të i loj kukusen si më ka shumë. E në është asad, ju që jeni të ekshyrë qëtë video, në është asad, hi me bojmë në një GTA. Gara mu ishim, ka herë s'kem bo gara. Po që, tash për presën e këtë shak, ku, ej, veç një piku kam shirë, tu krejt trubull. Zdi jam unë, pa. Krejt trubull është. Po shë sen, e. Kur mosu nisë një qështu që e në rrugë, pa e në dzekjerin. Pa e ufshit gjomat. Po që, ma dhe fare ka kjo shok një shpin, po ndalim qëtu, edhe pe presë. O, mi mama, mi mama, bac. Qështu e, e mirë, që mune. Vlog pa kam, vlog. Vlog. Sovjet Jarana. Sovjet duhet me pas të vlog. Sovjet e mas pak ti 35.000. 15.000 24 orës. 24 orës dhe 130.000 lojka i duhet. Qa mune mas e bre. A kje me centri kit, a? Me centri kit. Këtu lujt, këtu lujt Battlefield, kur e thira une. A një me nësi Villar Perosa. Jo, ma. Shangjera, i me mirë. A u bo update i sot? Po, ve? 2 giga. Se prapo atë s'po shijet sot. Se si kini të requ ju këtë rrugë këtu. Kema hala jon. Ju ma hala jon. A e din se dy herë jo më ndru me orë dhe i qëtu, ha? Se? U veshë njëre, u veshë njëre se më përqej e mu duf mu më ndryshu, e mu veshë krejt black, kështu atë. Krejt black, ma fi për black. Sot të tona me shku me bu një plashkitje. Ju që i kini babat polit, qitë një ndizuset. Që i shkun me ndohë për një meri plashkitje. Ne e si të dera isha kuat. Te cova ti të bongo. Ne e si të dera isha kuat me njerë. Që mu hek pak që kjoj ollë, mu hek pak se të dek e shenjë. Pa është ke para herë në kamerë? Po. Jo, me. Qanelin më të furtin. Qanelin, po. Gjim kosti, vy. Se të në velon kjerim. Kam dush. Ta e kem këharu vendin. Ej, ka dhe me shku? Ka dhe me shku? Shku me pikapen. Ka ka shkuj sot, bat? Ej. Sot ka shkuaj? Shpejt e shku, bre? Një javë. Shpejt e shku, a? Në javë, nuk dojke unë e bëjshas me lujtë Resident Evil, zë dojke. Nuk të t'ke, a? Jo, jo, veç dojke mu shtre, parking pa pare këtu. O, pra, qëll. Qëll. Hec, hec. Meraltin. Ma më nëzë. Veç me shku mi u hi aty ku lujnë kantera dhe me qyra për në nxojnë. Vete? Ata me dojnë. Mi qyra për në nxojnë. Nejse mu së më nxojnë se s'luj kantera, bo. Battlefield, bo. Battlefield. Kusho për Battlefield, kusho për kantar, shumë kotë sëgo. Edhe unë e kisha lujt Battlefield sëgo, po unë e kum lujt 1.6 fort. E se jem tëna dika në kafe, dika, se më ngrinë dur. Vazhdojmë. S'kena. Limon? Jo. Pasa. Pjesë e blurë. Qo unë e jemi? Jena këtu në qëndër fejës, sa po e plejtim që t'ka fejtë? Me kredit. Me kredit. Në zetë e kena prine. Ka të drejtë, ndru me qëtë saat hublot. E kena ndru me saat hublot, kur se ka bua saatit dhe të shkon të ta këshirë në Snapchat. Dhe misioni u kry me sukses. E, mësë tërë pak qëtu, bërë. Ta shonë dritat. Që ku jena qëtu të ndima e parë? Rast e emergjente. Rast e emergjente. Që ku e kem kjerin qëtu që? Emergency code. Po, që e dollë shumë dritat. Po. Mama mia. Personte. A kem një përshëndetje ajo? Tash pak rrugës të hecim. Kem një unë. Spogudzoj me lëshu muzikë se... Copyright. Copyright. Shumë të një talavat si më gjojnë. Duhet me... E qesim në aty background një muzikë. A muj mërë më basë, mërë më spi... Ko api fa kjeri... A, mundet mëne? Kalzani mëne? Mu, mu! Nalu, ej! Dari krejt? A, no, të nemi... Si dhe që i fanë si nëmër një që... I artë emni, na? Ku? Nëmër një Game Cost TV, si artë i... Wow! Haroj pramerën, ku që i shaluri? Mërë i artë, që ka në vlonë, mërë i artë! Tu ta përmen emin hina në ngropë. Tu të thonë fanë si ma i forti. Po, që ta shopet këto. I që anelit ma të fort, që apet, upa. Ja mire tash.
çfarë gropave jam po këtu, po kur erdhem pse qështë se kom pa unë atë gropë, kur jene orë. Jarë të obakësuz. Me bo me pa në i fanë, sëse diçka normal që e përshëndesi me dhe ato. Po, këtë që spisho edhe këta. Tjel. Po me gjithë se, me që të rupi ju përshëndeti edhe juve, jeni matë mirë. A shkum? Ha? A shkum? Shkojmë, shkojmë muziken, copyrightin. Me ongër me njerë e copyright. Shkoj këj shoki me marë vlaun e vetë, është fan shumë i madhë, pak pare që ja përmendim emnin një arte ko emnin, po aj, as nuk e din se do na me marë na me bo një gjiro me to që thash, edhe pëbojmë një gjiro bashkë me to edhe po këshujim që atës ataj, nështë i vjen bare, i shala si vjen bare për kamerës, për presim. Dhe erdhë. O, ku je maj forti. A, ku je erdhë. Afro, afro, të qafi njeve. A e mirë. Sa? A je fans? Po, fans i oti jam. Për kë? Bravo, që tash nesër ti me dalë në video. Dhe se qatë drejtë aty në bashkë të shojmë. Që ku ështu? Ndika që tona duhe. Bravo! A i qërë krejt video? Krejt video. Qëla lojët për qenë ma shumë? Battlefield. Battlefield, bravo, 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 Battlefield. Baje, se tash do na me bun një gjiro edhe i nesër jenë vlog. Po menoj, sa të ta kanë me po. Fans i maj forti. Online 24 orë. Taman sot kena përmend pak pore e mëron grup. Po, alo. Për dhe e kom. Kena mëron grup. Po, ta shë në ceju në këtu. Mos më njërë të fansi. Zdo të më njërë. A më këshirin këta në klasë të ti? Po. Ton, a? Po. A veç në klasë? Një unë i të kanash. Veç në klasë a edhe ma gjënë. Po, ma gjënë. Vërës, për ty. Tash, e a kanë mu befasu tash nesër kur kanë me të po aty, a? Po, ma më mendja se ata t'i këshyrin edhe ata shumë t'i këshyrin. Ani tash, kur të shojnë... Ani kur të shojnë ti, që diten, fajnë ka dollë më në këtë. Nesër ti, ose një dit tjetër, jo nesër, du me artë të ti në klasë me hi. A bojnë ashtu? Bojnë. Qëfar reagimi bojnë ata, a? Që ashtu të nga mja po? Ti bësh, e kom një cëftum special. Po dhe ti me thonë, kur e kiti kindjen? E ka thonë dhe të majë. Aha. A e një shumë që atëra me? Ja. Ja. Në që shumë. Aha. Pa një dhe me 14 majë mund dhe me i bashkë për kohë kiti kindjen. Po dhe? Ha? Ja po një ranë me e kompilim. Dhe se more ti këto me veti me piqaja dhe këme neve. Ha? Me mink. Me mink. Kje mëre jartë? Ha? A u këzove që të morem? Morem së Gjibrita. Surprise, ha? Po, surprise. Unë me hyllin të aponim që... Surprise, surprise. The king is back. Po. Ti thuj të nëse na vazhdojmë, alo me surpriza. Po, normal. Jeni matë mirë, ju përshëndesim. Bërë një njërë. Natën e mirë, ha? Natën e mirë. Natën e mirë.